O, unë quëm Islam Buci. Islam Buci, një prej autorve të librit. Jam një prej autorve të këti libri që po bëjmë promovimin sot, kësaj monografie. Sa ko keni që përgatiteni për librin, çfarë keni sjell? Ne që në 2004 u krijua Shoqata Kulturore Adetare e Lazaratit. Në programin e saj të aktivitetit kulturor, një nga qëllimet kryesore të saj ishte edhe evidentimi i historisë e Lazaratit, i kulturës, i zakoneve, i dokeve, dhe në kuadër të kësaj përpilimi në të ardhme në një libri, ku këto të dokumentohen dhe të mbeten historisë së fshatit me qëllim edukimin e brezave të rinj dhe të mbetet dhe së arsësh. Në këtë kuadër, ne kemi shumë vjetë që mbledhim materiale dhe në vitin 2013 grumulluam materiale për pjesën e parë të librit dhe botuam pjesën e parë të librit Lazarati në rrjetat e historisë. Libri ka 5 autorë. Jemi dy mjek, doktor Hodua edhe unë, kemi mësues të Lazaratas Hito Brahimin, Njazi Mamutin dhe Sali Rabi. Në 2013, një nga autorët mësues i nderuar i Lazaratit Sali Rabi, që edhe ai kishte punuar shumë në këtë drejtim, sepse ka qenë gjithë jetën mësues në Lazarat dhe ka mbledhur të dhëna nga dëshmi të Lazaratit asë vjetër, ndroj jetë në mënyrë papritur, dhe ne vazhduam, grupi tjetër në vazhdoj mbledhjen e materialeve dhe angazhimin për botimin e pjesës së dytë të këtij libri. Për e thana të ndryshme, u zgjat një çik kjo periudhë e botimit të pjesës së dytë, dhe këtë vit, arritëm së fundi që të botojmë komplet librin, duke mbledhur në një vëllim edhe pjesën e parë, edhe pjesën e dytë të librit. Duke qenë se Lazarati në fakt e ka të njollën, le të themi, në biografinë e tij ta marrim në mënyrë figurative, sa do të ndihmoj Lazaratin një shfaqje e një libri të tillë? Do shta do t'i ndryshoj krejtësisht pamjen, ose nga jo që ka jemi mësuar dhe të gjojmë për media për të historinë e ti? Shiko, ka një keq kuptim këtu për çështjen e Lazaratit. Cili ishte keq kuptimi? Siç mbas edhe dëgjuat referusit e mëparshëm në këtë sallë, në këtë aktivitet, në kohën e luftës Lazarati bashkë me mjaft fshatra të tjera dhe popullat tjetër të Shqipërisë mbajtin një qëndrim pronacionalizmit. Kishte informacion ose për rrethana të tjera, ata menduan se ky krerët e ballit kombëtar, që ishin figura të njëjtura të çështjes kombëtare dhe ata një pjesë të tyre i njihnin, sepse që nga 24-a rruga më e mirë ishte rruga e nacionalizmit dhe mos pranimi i komunizmit në Shqipëri. Kjo bëri që mbas luftës të mbetet njolla e fshatit Ballist. Dhe sigurisht pati një persekutim dhe një histori që si të një miku im nga kryetari Shoqatës Labria nga Dukati i Vlorës më shkruante para disa vitesh që orë edhe neve ishim ballist, po ne u përshtatëm me regjimin komunist. Lazarati nuk u përshtat me regjimin komunist. Kjo ishte kjo një veti, unë mendoj që s'ishte veçantë e Lazaratit, po ishte tërë shqiptarve. Faleminderit. Dhe kjo i la një njoll gjatë gjithë atij regjimi. Dhe kjo është ajo që pasaj pati vazhdimësi, që u transmetua edhe mbas viteve 90. Ju, për ta shtjelluar pak më shumë pyetjen, kini parasysh ndoshta këtë çështjen e Ashashit, edhe të kësaj, besoj. Por ju si gazetar keni informacion të bollshëm për të vlerësuar situatën e asaj kohe, ku fermerët Lazaratas ishin viktimë të trafikantëve të mëdhenj, të cilët vazhduan atëherë, vazhduajnë dhe sot të bëjnë gradaçela në Tiranë. Faleminderit shumë. Nuk bëhet gradaçelat me të ardhurat e zakonshme.
dhe fshati u përdor nga qeveria atëshme për të mbuluar vitet e mpasme 15, 16 e 17 kur Shqipëria u mbush me hashash. Dhe për të cilat ish ministri i Brendshëm nga asaj kohe është e para drejtësisë si shpërdotues i detyrës, u anatemua dhe për motive politike Lazarati dhe ngeli kjo njollë, kjo u mendoj se nuk ka bazë. Si lindi ideja për një libër të tillë dedikuar Lazaratit? Tani ideja nuk ka lindur tani, domethënë që në vitet e socializmit filloi një përpjekje e rinisë së fshatit për të grumbulluar mjet kështu materiale historike. Megjithatë, çdo gjë duhet të lidhej me partinë dhe doli një fashukull i vogël që në fund fundit ishte ajo që thoshte partia. Megjithatë, të tëra ato materiale që ashtu ne i ruajtëm dhe vazhduam pas 90-s një grup i madh i fshatit duke shfrytzuar edhe arshivën qendrore të shtetit. Për këtë plus atyre të dhënave që mirim në fshati, plus të studimet ato të dhënave arkeologjike, siç kemi fshatin e vjetër Sopotin, siç kemi këtu poshtë një vilë romake ku kemi edhe shumë të dhëna të tjera që flasim jo vetëm për lashtësinë e fshatit, gjithashtu ne kemi grumbulluar materiale edhe në arshiva për lidhjen e fshatit me ngjarjet e rëndësishme të kombit shqiptar. Nuk ka aktivitet ose grumullim të shqiptarëve për të mbrojtur atë dheun edhe ose për të mirat dheut për pamarsi, për luftën për pamarsi që të mos ketë marrë pjesë Lazarati. Në të gjitha luftrat, qoftë në të Lëkursit, qoftë në luftën e Vlorës, qoftë në luftën e Janinës, në të gjitha luftrat edhe ka marrë pjesë qetë e Lazaratit. Po ashtu edhe në luftrat të tjera lokale që janë grumulluar në interes të vëndit. Dokument që do të dëshmoj me fakte historinë? Po, ky libër për shumë dokumenton në radhë të parë që ky fshat nuk është i ardhur tani. Po është përmendet domethënë indirekt që nga lufta e dytë iliro-romake. Përmendet fshati Sopot i cili ka rënojat e tia edhe sot e gjithë ditën që u shkatrua nga romakët dhe fshati